Si çdo vit, fshati Polen në bashkinë e Korçës ka ndjekur traditën e kremtimit të ditës së ujit të bekuar. 6 janari që përkon me këtë ditë të shënuar, përcille si një nga ngjarjet më të rëndësishme të besimit ortodoks. Qindra banor nga fshati Polen, fshatrat përreth, por dhe nga qyteti i Korçës kanë marrë pjesë në hedhjen e kryqit e duke sfiduar temperaturat e ulta, disa të rinj janë hedhur në lumin e Dunavecit për të kapur kryqin, i cili u mor nga Iriu Stefan Sheremeni. Është e parë që e merrni kryqin? Është e parë që e marr. Çfarë urimi jep për ditën? Të gjithë gëzuar ditën e ujit bekuar. Si simbol i kësaj dite është nëmbushja e shisheve me ujë të bekuar, apo dhe lagja e ikonave të ndryshme me të, e më pas për katin dhe shtëpit e të afërmit në shenjë bashkësie. Kjo ikonë është për 200 e ca vjetësh. Është traditë që 6 janari është ditë e ujë bekuarit, që është pagëzuar Krishti në lumin Jordan, edhe është mbarësi për të gjithë popullin, për të gjithë si popullin e Polenës edhe të tërë botës. Kjo ditë e shenjtë përkon dhe me ditën kur banorët e fshatit Polen zhvillojnë paradën e karnavaleve, një traditë kjo e përvitshme e cila u ndoq me interes dhe që është e veçantë në llojin e saj.